Se që lajmërova dashur me ishtë, tani më në studio jemi me Abetare Gojani dhe Adrina Qari, flasim rrëth edicionit më të rritë Dokutek i 11 me rrasë që një sonte, sot, me 31 maj, mirë mëngjes. Mirë se rrëth në studio, Adrina Abetare. Halim diret, në që gjatëm. Në që gjatëm. Knaqësi, sepse dhe ne jemi bo pjesë e udhëtimit tuaj që nga fillet dhe është me të vërtetë knaqësi shumë e madhe që t'ju përkrojmë vazhdimisht dhe gjithashtu faleminderit që edhe ju zgjedhni në emisionin ton ta promovoni dhe t'i paraprini promovimit të punës për edicionin 11 që do t'nisë sot. Sa jeni gati? Unë mendoj që jemi gati, edhe kemi qenë që disa muaj gati. Jam shumë krenore me nda që odheqin një ekipe cila programin e Dokutekit vetë se ka përfundu para 8 muajsh. Dhe gjithë befasohen për rrethë dhe partnerë kur t'ju ndajmë, po definitivisht nëse do në me bo një aktivitet me këtë loj ose këtë lartësit kualitetit, duesh pa tjetër me planifiku shumë ma herë gjithë osan dhe na definitivisht nuk kemi last minute ekip. Shumë mirë, sepse rallë ndodhë kjo, po cilë është sekreti përveç planifikimit ma herët, cilë është sekreti që me qenë të gatë shumë të të muaj edhe marë me qëtësi edhe në studio pa pikë stresi me folërët edicioni që një sot. Po, unë mendoj që suksesi ose sekreti është emocionet në këtë rast, përshkak se ekipa jonë e danë punën që e banë. Dokuteku është diçka që kemi kriju vetë në zyre tona, si punë ekipore, edhe kur të donë një aktivitet, jenë gjendje gjithçka me shty për para. Për ma shumë, na jemi në atë fazë që një ditë për para, Adelina sigurohet që ekipa ka vitamina C, shkonin shpi ma herë, nëse kini nevoj me pëshu, dhe më thonë jemi në gjendje gjithçka. Dje unë e pata një incident me këmë për shqita në zyre, ma bëshin, we cannot afford to lose you, dhe më thonë jemi si familje, edhe definitivisht pa marë parasysh sfidat për para ose dëtyrat nëse ki sinergji në ekipe dhe nëse e donë punën gjdo sanë bëhet shumë aletë dhe me knaqësi. Sigurisht ku ka mëllëmes dashni gjithmonë delë dhe ma bukur edhe për kundër shumë angazhimeve që keni në përditëshmëri punëve të tjera personale, tjera ja deni me organizu madje për një vitin e 11 me rallë ka njësë diçka shumë e thjesht por tani më ka marë për masa botërore dhe viteve të fundit kemi pas faljës që ndoshta do t'ishte o andër që se cili organizim apo festival t'i ketë ata faljës. Po, në fakt, ne mundohemi me i sjell temat më të diskutushme në të gjithë botën në Kosovë, që me qenë gjithmonë një hap me gjithë botën në aspektin e teknologjisë. Faljësit tonë vinë prej kompanive organizatave më të më dha në botë. Vitin e kalune vetë se kemi pas në derin me pas Mira Muratin, një prej intervistave të sajtë para dhe të fundit për shkak sa ja nuk mundet të japë intervista për shkak të zhvillimeve që janë me OpenAI dhe ju ka drejtu audiencës e Dokuteku të ka qenë derë për ne. Përveç saj ka qenë dhe ekipa e saj vetë në Dokutek, cilë kanë folë për ChatGPT-n, kanë folë për OpenAI, diçka që për ne sot është shumë hot topic, sidomos tek të rritë në Kosovë, edhe përdorët e për shumë. Normalisht, gjithmonë flasim për të mirat edhe të këqijat e teknologjisë, gjithmonë flasim për sfidat edhe anët pozitive të teknologjisë, gjithmonë mundohemi me eduku rinin kosovare se si me përdorë teknologjinë, mënyrë pozitive dhe mënyrë të mirë, si vjatë njëjtë, si kurse vitin e kalunë dhe si kurse gjdo vjatë, prej se ka fillu Dokutek në 2014, kemë pas fjalime shumë të mira edhe falës te për të njohur në fushat të tëna. Do t'i prezentojmë vetëm pas pak edhe këta falës dhe sigurisht dhe disa prej temave, por me që e përmendët mirën dhe gjithashtu do t'jene dhe disa emra dhe të këti edicioni, po ashtu gogja të famshëm, si arini t'i lidh një këto urat të komunikimit dhe so ashtë vështirë të silni në Kosovë të marë parasysh që ndërsta edhe kërkesat e tyre mund t'jene shumë të ljarta edhe të shumë ta. Po, Dokutek ose programi Dokutekut është arë si një ide me bot dishka për Kosovën si shteti ma izolun bot. Duke marë parasysh që vetëm dështa disa individ privilegjun kanë arrit me dal jashtë në kohën kër nuk kemi pas viza dhe me ndjek, edhe mundësi financiare me ndjek konferenca top, neve në arë si ide hajde të cilin dishka që i ka
Olen si pako në Kosovë. Edhe të afrojmë pa pages, të afrojmë si komunitat. Vështirë është vështirë, po na jemi shumë e fatë që e kemi një ekip, në këtë rast antarë të bordit, është Reza Crawford, është Kushtrim Gjaklit, të cilët janë në fushën e teknologjisë, njëni është në Finland, tjetëri është në DC, edhe, si me thonë, e kanë atë qasjen të musafirë të me një renome kogjatë lartë, me i rekrutua dhe me i sjellë në Kosovë. Fështirë është mjaftë përshkak se nuk është shumë letë një tuj me binë marë në Kosovë, edhe si do mas një tuj si këta që i përmendi Adelina prej OpenAI, këtë vetë të regën tash Adelina se kush është, mirë për viteve të kalune kemi pas Peter Sunde që ka qeni Pirate Bay, kemi pas top, do më thonë, influencers të fushës ICT-s, që zakonisht për më folë në konferenca, marin minimum $15,000 fi, minimum. Të na, bordi jonë, e bën një punë djarë zakonisht mirë edhe të vështirë, përshkak se e pëqë dokutekin si probono event i së cilit mësafirë, së së cili e ka njën vjetë që e bën papagesë. Edhe shumicit e musafirëve nuk kemi shumë, nuk është atë që letë sa me një ftesë më ardhë. Kemi musafirë që kemi prit 2 vjetë, si rasti musafirit këtë vetë, kemi musafirë 3 vjetë, kemi musafirë 3 mujë, si rasti Mira Muratit, për shambull, që në nga japë ekskluzivitetin do kutak. Kështu që mande ka pytje të ndryshme ende për Kosovën, që kjo është një thirje për gjithë neve që duhet ende me lobu për Kosovën, për trit, për që shihemi nga jashtë, me ato që është ende vendi sigur. Do I need to bring bodyguards? Kështu ashtu. Mendo që zonë lufte që është vend. Ende, se Wikipedia në Google ende ju qëtë artikut jo shumë të mirë, andaja dhe në diplomaci digitale nuk duhet mundal kërë. Edhe për që ato dhe së fund me Epco Foundation, me Ministrinë e Punëve të Jashtme, është fokusu që me bo programe që i ndihmon diplomacisë digitale të Kosovës, është shumë rëndësi. Të kërkesat e musafirëve, zakonisht, do më thonë, përshkak se nuk e paguim fi, kemi kërkesat që ka të bëjmë me mënyrën e fluturimit, po kemi edhe kërkesat interesante, si Esther Dyson, që është top 10 most influential women në ICT në New York, ajo ka pas një kërkes veçanë, me pas akses në bazen, gjdo dit, nëra 6 më njës, 50 minuta. Wow, a kemi pas më cimi a gjithë? A dhe vetë ishim në Prizrenë, edhe tash Prizren në gusht një bazen fancy u konë në adim shka kina bo, edhe u dushim dikush për ekipës më shku me në tu bashkë me to, e në gjarë se në bike keqë më smilion vetëm, po ja kemi dalë, dhe më thonë janë këto që nuk ki qysh, disa tjerë janë që kanë qef me i prua dhe familjet, në akzoami, përshka këse kur të vinë bashkë si do mësë me në gjenërata matreja, e shojnë që Kosova nuk është ashtu si që ndoshta lezojnë. Ku ka më mirë se më promovun këtë mënyrë vendin tonë, më promovu të njës që ullëtojnë vazhdimerë, se ditë të tyra janë gjithmonë në lëvizje dhe shojnë shumë, u përmenë shumë një emër i famë shumë që ka me qenë në edicionin 11, kush do tjetë ajë? Vëtë se, po shoh videon promovu se mbrapa, po, folësat i kemi 4 për i tyre, programin me folësat fillon nesër të shtunën, sot fillon zhvillimi lojnave, po dalë pak të programin, ma ndepë dalë tek emni i folësave. Sot filloj me një punëturi 48 orëshe në zhvillim të lojnave. Komuniteti i lojnave ka fillu në doku tek në 2017, ndaj komunitet për i 2 personave, sot është deri në 150 persona. Është një knatësi me i pa dhe gjithmonë me i sielë në doku tek. Ata për 48 orë zhvillojnë lojna me një temë caktume. Dhe si vjetë janë pjesë dokutekut, ma ndaj fillojmë nesër, prej orës 10, jemi në Palatin e Rinis, në Prishtinë, të pjesa platos, ku janë shumë grupe dhe organizatat të ndryshme, të cilat vinë dhe prezentojnë punën e tëne. Është knacime i pa, sepse janë fëmi të cilat kanë ndërtu diqka nga aspekti teknologjik edhe vinë me atë regu bashkëmushatorve të tëne. Që dokutekur e ka një gjatë mirë, sepse fillojmë prej moshës 6 vjeqare edhe
nuk baran dhe tutje. Dhe të thotë ka program për të gjitha moshat. Normalisht është fokusit të krenia, për shkak sa ata e në atë fazën ku ju në vynë zhvillimi dhe networking me folësat, po na kemi programe dhe për fëmija dhe në vetë i sjelim fëmi tonë me qenë pjesë e programit. Në orën 4 fillojnë fjalimet, i kemi 4 top folës të vushave të ndryshme. Një për të në që jemi duke përmend, edhe që vetë se përmendë në dhe ma herët kur folëm, është Miko Hyponen, është Cyber Guru quhet, është një prej folësve më me renome në fushën e sigurisë kibernetike. Ai do të flasë shumë gjatë për sigurinë kibernetike, është një prej folësve që avetarja vetë se përmendi, 1000 euro e ka fin për me marë pjesë në vendet evropiane, ai vetë se i ka dhe disa konferenca tjera pas Kosovës, të na po vjen pa pagesë, dhe po vjen, po, 10.000 e ka biletën për individ, 40.000 e ka fin për me marë pjesë me një konferencë. Ai po vjen pa pagesë për imnin kosovare, kështu që është shumë shanse mirë me shfrytëzu fjalimin e tij për shkak se ai është ekspert jo vetëm në fushën e sigurisë kibernetike, po është një folës i hatashëm. E kemi Ida Tin. Sidomos ata të cilët janë të involvuar. Sidomos ata në fushë. Shumë mirë. Ashtu. Apo jo, dhe din performancat dhe shumë mirë dhe kuptojnë shumë mirë ashtu. Në jetën ku ai ka më folë edhe për sfidat e sigurisë kibernetike, një prej temave më me rëndësi tashmë, me rritjen e madhe të teknologjisë edhe sigurinë që duhet një me pasë si individ, edhe një si individ thjesht që ndoshta nuk e kemi fushën e teknologjisë si background profesional. Kemi Ida Tinin. Ida Tini është një prej grave më sukseshme në Gjermani, e ka hapë një kompani Femtech edhe është krijuesja e aplikacionit Clue, aplikacionit cili ndihmon vajzat dhe gratë në menaxhimin e ciklit menstrual, është një prej aplikacione më të famshme edhe më të klikume edhe më të shitura në apps të edhe unë e kam klush që jap edhe shumë informacione të tjera. Qashtu, jap informacione shëndetësore për vajzat dhe gratë, është një prej aplikacioneve që ka pas një shtyrë shumë të madhe dhe në tek vajzat dhe gratë në botën e trej, do të thotë në vendet jo më shumë të zhvillume, për shkak se jap informacione të cilat ndoshta ato nuk kanë shumë shanca me i marrë dhe nuk kanë qasje me i marrë në institucione mjekësore. E kemi Shkumbin Hamitin, është gjithmonë kënaqësi me pas shqiptar në për botë suksesshëm, si kurse Shkumbimi, i cili vjen prej kompanisë Nokia në Finland, është një veteran i Nokias tashmë 20 vjetë me përvoj puna, i do të flasë për jetët 5G, një prej temave njëjtë shumë të nxehta atë kohë të fundit, edhe është Sara Milenkovska. Sara e ka një fush goxha ndryshe prej folësve tjerë, po në tjetën ku me shumë rëndësi, jo ma më pak rëndësi, ajo do të flasë për dhunën kibernetike, për dhunën seksuale, dhe dhunën e cila me rritjen e madhe të me zhvillimin e madhe të teknologjisë, po dhe me zhvillimin e madhe të medjave sociale, sidomos edhe ndikimin e tëne, është një temë shumë e shprehun, po dhe një dhe nko është një temë që do t'jap një farë sigurie të këvojza se qysh po mbrojt do shta prej dhunës kibernetike, pi quim në atash këtë e dhunës online. Do shta shpesh nuk flitet, por hulumtimet që janë bërë qofte dhe ma herë të regojnë që ka dhunë të tjilë në vendin tonë, ma dje kemi pas edhe disa prej grupeve që po hapën, po mbyllën, por po hapën vazhdimisht edhe të arrestuar dhe ka shumë hapsirë të diskutohen sa më tepër tema të tila që shë kemi si domos të gjenerata të reja të cilat e ndër nushtë hynë këtë botën e medjave sociale, por nuk i din rreziqet që munden me i hasë. Nuk din të nuk përfundon me kaq programi, e kemi edhe një ditë tjetër, është dita diele, e cila do tjetë mbushur me aktivitete. Kemi me pas panel diskutim, ku kemi me folë për inteligencën artificiale, rritjen e saj, zhvillimin e inteligencës artificiale, po edhe ndikimin e saj në barazinë gjinore. Kjo është në bashkëpunim me Women in Tech Kosova. E kemi një masterclass, do të flasim për artin, pak edhe zhvillimin e teknologjisë, do të flasim për prapë për vajzat dhe gratë dhe zhvillimin teknologjisë dhe sindikon ajo, do të flasim për rinin kosovare dhe të ardhme në Europë, si e shojnë rinia kosovare vetën në të ardhme në Europë, edhe ndoshta si young ambassadors të Evropës. Do të kemi me pas shumë aktivitete, do këtë ku fillon sonte dhe do të përfundoj të djelen, po me shumë aktivitete. Sa me zgjat një javë, po, ma tepër. Sa me zgjat një javë, ma tepër. E keni kuru në detaje programin, po më duket nuk ka tem aktuale që nuk e keni fut në
program? Po, zakonisht shpenzojmë shumë energji, brainstorming, një takim, dhe më thonë, dokuteku filan në qëshorë në Prishtinë, mandej në gusht në Prizrenë, në shtator me njëherë bojmë takimin e parë ku diskutojmë bi temat, bi feedback, kryen vlerësimet, kryen këto vlerësimet që qysh ka pas përshtypje beneficiaries, pjesë marsit, partnerët, folësat, edhe im djetë gjitha informatat, edhe janë isi me diskutu paka shumë. Në djetëtor e kemi temën zakonisht përfundume, edhe në djetëtor e zgjedhim qëka është ma gjithë përfshirë, se ne ku kemi folë për inteligencën artificiale para 3 viteve, asë nuk ka qenë temë. E na për shambull tash implementojmë një projekt bashkë me Women in Tech Kosova që përmendi dhe Adelina, që vetëm ambasadorja e Hollandës në Kosovë në ka besu si iniciativë, si ide, kërë kemi diskutu në tavolinë. Edhe më ande kemi fillu me shkru, e dyqysh sot jemi shumë ose dy fish krenarë që na kena ritmi trajnu vajzat paralel me studimet e të në fushën e inteligencës artificiale, edhe matë mirat prej atëne që i kemi testu, i kemi marë me vetin në Paris, mujnë e kalunë, në fakt këtë mujnë, me 6 maj, në summitin global të Women in Tech, në që mbaqë dhe vetë në Paris, ku kemi qenë bashkët me presidentë një ajoga, kështu që është knaqësi që me qenë gjithë përfshirës, mandi artin e teknologji është shumë interesant, se AI ka me ndiku dhe për ndika njëtët e se cilit prej nesh. Edhe profesiona. Edhe shumë. Nëse diskutojmë qysh adin a rezikojmë profesionet, na nuk mendojmë që rezikojmë profesionet me uzavënsu. Ajo është transformim, edhe kush din me përdor mirë, mundet me marë dy fish ma shumë benefite prej inteligencës artificiale, kështë që na përmundohemi paka shumë me eduku edhe të rritë, që shmullin me përdëru, mi përdorën me njënërat sigurta, po dhe tema që përmendi Adelina të siguria kibernetike, dhuna kibernetike, është dishka që na kemi nisë me zyrën e UNFPA-s në Kosovë para 2 viteve, me një kampanjë Body Right Campaign. Po, të kam qenë edhe në pjesë. Po, është shumë rëndësishme, edhe projekte si ato, iniciativa si ato, janë, si më thonë, vetëm vedisim, dheri tash, po Kosova ka nevoj për projekte kështu masive, ose me një rriqë masiv që me dëpërtu të jetrat, se cilit ri, se cilin shkollë, që me pash ka ndullët, se nuk është vetëm një storje që e qatë gjithë gjë në social media, ka shumë sene që munden me ndullët prapa asaj, kështu që mundohemi me qenë gjithë përfshirë së gungje në program, marim ndime piste cilit, ne kemi më bashkëpunim edhe me një organizati qëvritare, kure kemi dëu fillimisht Dukutekin, bashkëpunim me Dukufestin, aja është Share Foundation, këtë vetë për shambull takimin e kemi pas bashkë me përfaqësues të dhe ta të tëne që kanë qenë fillimisht me ne, me nga të regu qysh mundëm, me japë mendimin qysh mundëm me pas një program sa ma komplimentare dhe up to date, edhe pësoj që jemi shumë mirë. Shumë mirë. Jo, përmendit edhe më herë që këta faljas po vinë në vendin tonë, po vinë faljas para publikut, para të interesuarve, po duat di se sa po i shfrytëzojmë, sa po i shfrytëzojmë ne, sa ka të interesuar që ti dëgjojnë këto tema që janë hot topic dhe të diskutuara gjithandej në vendet të botës. Po, unë në nështë ta veç mishtu, misioni për Foundation COEQ është me umarë me projekte jo formale, ose edukim jo formal, që janë ndihmon pjesës formale të edukimit. Në moshën kërë unë këmë studiu, kërë Adelina ka studiu, na nuk kemi pas ekspozim gjatë për këto mundësi. Tash mundësit e para që ku marë unë personalisht, është mosha 22 vjetë. Tash sot me 13-14 vjetë, ti e me një trajnim, pa pages, mund është me him pun 16 vjetë, adin mund është me kontributi vullnetarisht, për para s'kemi gudzu, deri 18 vjetë. Unë mënoj që Kosova ka njësë më vedisu, na si OEQ, IPCO Foundation, punojmë shumë edhe në mobilizim tash të fuqizimit vajzave dhe grave në fushat
STEM, këtë rast që janë funksa të shkencave, teknologjisë informative, për shkak se kemi pa që prej shumë analizave të bashkëpunëtorëve tonë, që djemt mendojnë që performojnë ma mirë se vajzat. Mendojnë. Mirë po në shkrim, ose në testim, janë të po aqë të njëtë si vajzat. Po kur shkojmë të nivelli se si depërtojnë mandejnë pozita në vendet punës, vajzat me njëherë të rhiqen, kurse djemë dominojmë. Kështë në jemi të mundu me iniciativa ndryshme bashkë me ekipen në Prishtinë, në Lipjanë, në Gjilanë, me i fuqizu vajzat dhe gratë edhe të rinjtë sidomos vajzat, se ndë jemi matë mentalitetin që pse duhet vajza ime me studiu IT, me hypë në bandër, me ndrejtë shkabla, dhe më thonë ato ende, nuk është letë, shka po du më thonë, është veç se na nuk pëndalemi edhe ka përmjësim dukshëm që kanë fillu gjenërata të reja me u këthjel, kisha me thonë, ose me shfridzu këto mundësi pa pages që une jam du të më pagu minimum 400 euro për një trajnim në 2022. E sot kemi shumë storje suksesi ku kanë arrit pjesmarës me ollit me mësafer tonë, sot punoj në DC, kështu që sot është kryu komuniteti AI Community. Pra, kam përfitu ata cilët kanë dorësht edhe kanë ditë se qysh me shfrytzu edhe me përfitu nga Dokutek. Po, në fakt, na kemi shumë audiencë, të rritë janë tepër të interesunë, ata vetë se pysin momentin që na përfundojmë edicionin se që ka komen pasë për vitin ardhëshëm. Shë që temat, aktivitetet që ndodhin në Dokutek janë shumë të këndshme edhe shumë fanë si pas trive të cilët jo vetëm vinë me ndëgju një fajtës po kanë mundësi edhe mu taku me ta edhe pse jo me kryu edhe rjetë na kemi shumë storje suksesi të trive të cilët janë lidh me falësit edhe sot janë në Amerikë duke studiu ose duke punu të kë falësit që i kemi basna në kompanit e të në shu që kjo për një është mjaftushëm kjo është rezultati që na po edohem na po i bim pra ata tri edhe nësa ata din me shfrydzu hapsinën e kanë sepse na e lijojmë hapsinën që gjdo i rimi ju afru gjdo falësi që na sielim, gjdo mësafiri unë porojë që kam e pas atë shumë sukses edhe edicionin një më vjetë, kurse viti kaluar, pse jo dhe vitet e tjera, por viti kaluar ka qenë bombastik. Viti vjetë, viti. Dhe urojm që të flasim përsëri në këtë studio, në edicionin e ardhshëm, por edhe për aktivitetet tjera, sepse ju thjesht, jo vetëm një edicion, një në vetë, një aktiv, por një aktiv edhe ditëve të tjera të vitet. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Knaqësi shumë e madhe, shumë faleminderit. Atërmesh, në vazhdem do të shohim se si përgatiten mini pizzat nga zonjar.